Dëbora zbardh Pogradecin, pamje mahnitëse nga qyteti liqenor. Qyteti i Pogradecit është zgjuar sot i mbuluar nga dëbora, e cila ka përfshirë zonën e juglindjes së vendit dhe jo vetëm. Ulja e temperaturave ka bërë që gjatë natës të bien reshje dëbore, duke zbardhur qytetin liqenor. Por përveç bukurive që të fal bardhësia e dëborës, ka edhe problematika. Kështu rrugët brenda qytetit kanë ngrirë duke bërë që drejtuesit e automjeteve të përdorin zinxhir. Prej dy ditësh në gjithë Shqipërinë ka pasur ulje të ndjeshme të temperaturave, duke bërë që në zonat e thella të ketë edhe reshje bore.